Ka përfunduar marrja në pyetje kolegu Tartan Hoxha, shkojmë njëherë në prokurorinë e Tiranës, ndjekim deklaratën e tij. Dhe personave të cilët kanë lënë takim. Po çfarë fokus? Dhe unë jam kryshja më sot sepse gjithmonë kam mbrojtur burimet e mija. Dhe mendoj që çdo gazetar du t'i mbrojt burimet e veta përsa kohë që lufton për të vërtetën dhe për informuar publikun mbi të vërtetat që ndodhen në këtë vend. Ma di ndoj njëherë edhe kur shkel shkon për te, janë disa të vërteta, pra është një shprehje e famshme e cila i është thënë gazetarit amerikan. Gjeri vetë, pra është gazetari i famshëm që zbuloi lidhjen e në trafikun e kokainës në Gjistias, Kontras dhe Nicaragua dhe grupeve të trafikut në Los Angeles. Dhe ishte një shprehje që ka disa histori që janë aq të vërteta se ato nuk duhen treguar publikut. Më duket se një ngjarje e ngjashme ka ndodhur sot. Pas një herë, debati ose më shumë debat në disë mejëve të kërërisë është të. Pra, unë kam dhënë një informacion të vërtet. Dhe prokuroria të ngullë që ajo informacion është shumë i vërtet, por nuk du të ishte publikuar së më të përë. Dhe unë kam të ngullur që sa herë që është informacion i vërtet, i cili ka interes dhe përbën interes të veçanë për publikun, duhet publikuar aq më tepër o kemi të bëjmë me situata kriminale. Dhe bëhet fjalë një informacion që unë kam kongulur që në orët e pasdites në transmetimin direkt në News 24, kam dhënë një version që kemi të bëjmë me informativ të pasur të trafikut në vëpar dhe narkotike, gjithë të cilën kam vazhduar ta mbështes edhe në mbrëmje tek emisioni e pino. U kërkoj ndjesë edhe juve që kemi shëndruar, kemi punuar gjithë ditës dhe kemi shëndruar dhe në orët e vona, por nesër gjithë fillon gjithë ajo në punës sërish e parë. Falënderit. Po, Bledi? Po, kolegu Hoxha është aty? Po. Atë, dojnë në thjeshtë në dy pytet vogla për sëqarim cilë... Po, po takohet që limit me familjarët e ti? Po, po, pa tjetër, është kuptueshme. Nani, mund të rritemi Bledi diska? Se me laj, dhëtë koka. Po, Bledi. Tani, ne së pari nuk dimin që të themi, duhet themi, duhet të turojmë, apo duhet të pysim si është situata jote, pra qëfar ka ndodhë konkretisht? Je shoqëruar, je arrestuar, qëfar është kërkuar prej teje? Ne ndoqëm sa do pak deklaratën, por gjithës si kemi nevoj për një sërin të mëtejshm, duke qenë se kemi ndjekur situatën hap pas hapi. Në fakt, Bledi, unë nuk di asë ndoj informacioni që të publikuar nga media nga momenti që kam dalë nga emision e opinion në TV Klan, pra nuk e di fare se çfarë është raportuar, sepse nuk kam patur mundësi të komunikoj, nuk kam patur asnjë mjet informimi, si është me janë paraqitur tre oficerët policisë gjyqësore, të cilët më kanë kërkuar që të shkoj me ta në prokurorinë e Krimit të Rënda për në lidhje me një çështje që ata pretendonin që unë e kisha publikuar në News 24 mars ditë dhe në emisionin Opinion, sepse është një çështje që unë e kam publikuar gjithë ditës në News, pra është një version që unë i kam qëtëruar fort si në News 24, ashtu dhe në mbrëmjen e emisionin Opinion, dhe për këtë shkak unë duhet të paraqitesha në prokurorinë për Krimet e Rënda. Pastaj më tej kam vazhduar procedurat normale, siç e përmenda ka një urdhër sekuestro mbi mjetet e mia të punës, si ti e di se sa të rëndësishme janë për gazetarët, por kjo pa rëndësi ka, tashmë hetimi do vazhdoi edhe në ditën e vazhdim, e gjithë problemi ka qenë ky, informacioni dhe burimet e informacionit. Gjë që un jam tashmë dashur për dashur kam 20 vjet në këtë profesion edhe për të informuar publikun, jam gati që të
bëj çdo gjë për të mos dekonspiruar burimet e mia. Ndryshe nga nesër, asnjë qytetar i cili më informon mua ose më jep informacion nuk do kishte më besim tek mua. E jo, kuptoj shumë mirë dhe ne kemi mshuar kësaj tani dhe askush nuk diskuton, nuk e vën diskutim profesionalizmin tënd. Pyetja mbetemi prak në vlerësimin tënd, ky shoqërim që është bërë në për llogaritë tënde është një veprim i lishëm apo i palishëm? Cili është qëndrimi yt në këtë pikë? Jo, nuk mund mbaj asgjë sepse asnjë qëndrim dhe nuk dua të deklaroj në lidhje me këtë çështje sepse unë nuk jam jurist dhe nuk kam konsultuar sot mazite, më thënë drejtën, që kam shumë i lodhur, shumë se që dita ka qenë shumë intensive, dhe nuk jam në gjendje të them fik të riprovoj tani kodin penal apo kodin e procedurës në lidhje me kushtet e asaj paraqitësime prokurimit për krimet e rënda. Gjithsesi, unë i falenderoj prokurorëve për detyrat e tyre, jam i qartë dhe jam koshient për përgjegjësinë që ata kanë dhe për pozicionin e tyre. Gjithashtu bëra me dije për pozicionin që kam unë si gazetar, si reporter dhe sa më tepër si person i cili ka mision të tij informimin drejt, sakt dhe konform të gjitha rregullave të publikut. Tani kur the që kanë sekuestruar mjetet tuaja të punës, kanë sekuestruar celularët, mos gabojmë, dhe çfarë tjetër? Po aparatet celulare dhe kartat e telefonit. Dhe kartat e telefonit, e kuptoj. Po. Ndërkohë, gjithë ideja është, që në ata kërkojnë me insistim të gjejnë burimet e mia të informacionit. E kuptoj. Aja e çdo gazetari. Pra, në qoftë se ne dekonspirojmë burimet tona, atëherë asnjë qytetar nuk do kishte më besim te emisioni jonë. E kuptoj. Ndërkohë, rëndësia në gjithë të histori që gjë që më pohuan qysh në fillim prokurorët është fakti që kam dhënë një informacion aq shumë të vërtetë për ta sa ai nuk duhet të ishte publikuar. Dhe unë e përmenda më parë që sa herë kam mundësi që të provoj një të vërtetë që përbën interes të masë për publikun, do t'i qëndroj fort në sebe, do t'a publikoj. E kuptoj, tani, pavarësisht që çfarë thotë prokuroria, në vetdijen tënde si gazetar, informacionin që ke dhënë ti, ishte informacion kaq i rëndësishëm, kaq konfidencial, sa që duhet bërë e gjithë kjo skenë shoqërimit tënd për më shumë se 2 orë në programin e tij? Shiko, jo, është prokuroria për krimet e rënda, nuk është prokuroria për krimet e rënda. Prokuroria për krimet e rënda, falni. Do të ishte çik në pozitive, domethënë më lehtë do të ishte prokuroria e Tiranës. Gjithsesi tash është një institucion që un kam besim te kjo, tek prokuroria për krimet e rënda. Pas një herë, unë kam qendruar një versioni mbi informacionet që kam patur, qysh në mesditë, duke të ngulur që kemi të bëjmë me një rast të pastër tentative të trafikut narkotikëve. Pra, ka qenë një rast i trafiku ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Dhe për të provuar këtë version që unë e kam ngritur qysh në daljen e parë që kam patur në News 24, kam vazhduar të sjell fakte dhe prova që kjo gjë është e vërtetë sipas mua. E kuptoj. Tani, të kanë ndodhur në 20 vite punë, kanë ndodhur një situatë e ngjashme, pra një situatë e kësaj natyre që kërkojmë me ngulm prania jote në prokurinë e krimeve të rënda. Unë e pash edhe bashkëbisedimin që keni patur me oficerët e policisë gjyqësore në ambientet e televizionit Klan, ku ti i the që a është më mirë ta bëjmë gjatë ditës së nesërme dhe është insistuar me çdo kush që ju të ishit sot aty. Mendoni që ishte normale kjo sjellje? Shiko, me sa kujtoj edhe me rastin e 21 janarit, prokurorët në atë rast, oficerët e policisë gjyqësore janë treguar pak më tolerant duke patur parasysh që ishte një ditë lodhshme dhe pasi kanë marrë një deklarim pranë televizionit, veprimet e tjera i kanë bërë të nesërmet. Kujtoj që në vitin 2000 kanë patur të paktën një 5 procese në prokurinë e Tiranës, kryesisht me zhvillimin që nga kryeminist sekretari i kontrollit dhe disa politikanë tjerë, kështu që kjo është një procedurë që është mësuar tashmë dhe nuk po bën përshtypje. E kuptoj. Tan kam pyetjen e fundit dhe dua koment prej te drejt për drejt. Ndërkohë që ti me shumë gjasë ke qenë duke u futur në prokurinë e krimeve të rënda për pretendimin se deklarata tua ishte nxjerrje sekrete timor, nga ana tjetër prokuroria e Durrësit ka lëshuar, ka liruar pra pilotin italian Guido Guidi, i cili në fakt siç konfirmohet tashmë përfundimisht ka pranuar sa i ndodhi në Shqipëri për të kryer praktikisht një aktivitet kriminal siç është trafikimi i lëndëve narkotike. Cili është komenti yt për këtë situatë? Në fakt, unë kam bërë të gjatë në prokurorit e krimeve të rënda, që kam patur gjatë gjithë ditës bindjen që ky hetim do të kryej nga prokuroria e Durrësit, sepse ngjarja ka ndodhur në territorin e prokurisë Durrësit. Por prokurorët, dhe duke ditur procedurën, kanë menduar që një riklasifikim të veprës penale, atëherë përfshi prokuroria për krimet e rënda. Por më thanë që prokuroria për krimet e rënda ka shkuar e ka filluar hetimin
Në dhe ka marrë me inisiativën e vetë dhe përfshirja e saj në, ka qenë qysh në momentin e parë. Kështë një informacion që unë në fakt nuk e kam ditur, që është përfshirë direkt Prokurorinë për Krimet e Tërëna, sepse kam menduar që kjo është në mbështetje për në një bashkëpunim me Prokurorinë e Durrësit. Me gjithë atë po më që dy kjo lajmë nuk e di tani po e marrë vesh dhe nuk i di rrethanat në të cilat është lejuar. Është lejuar? Për kuriozitetin tënd personal tani, atëherë piloti është liruar dhe madje në këtë moment është shoqëruar edhe në hotel për të fryer gjumë në bazë të një marrëveshje sipas të cilës ai ka pranuar që ndodhej në Shqipëri për të verifikuar nëse ishte mundur të ulej avioni më pas do të vinte në një udhtim tjetër siç e ke konfirmuar ti për të u fluturuar drejt Italisë, por ndoshta sipas burimeve tona dhe raportimit që ka bërë kolegja Klodana Xhiaj, piloti ka pranuar edhe të bashkëpunojë dhe për t'treguar emrat e personave që sipas ti e kanë nënkontraktuar për të bërë këtë trafik të lëndëve narkotike nga Shqipëria drejt Italisë. Dhe për këtë me po atëherë nëse është kështu, po më ka keq që një pjesë e mirë të informacionit mbi këtë ngjarje s'e kam patur fatin sa e pun, por pas kanë dhënë kolegë tjerë dhe gjithë rastin që provizoi ato. Tani unë nuk dua të mbaj më të kërkoj ndjes, sigurisht që të mbajta ka gjatë, por ishte mirë që edhe ne të sqaronim publikun i cili na ka ndjekur deri në këtë moment me mjaft interes, pa diskutim, mbështetja ka qenë maksimale për ty dhe për punën tënde, ne të falenderojmë gjithë. Natën e mirë, do takojmë nesër patjetër. Faleminderit. Natën e mirë të nderuar të shikues, besoj me këtë deklaratë dhe me këtë sqarim të vetë kolegut Artan Hoxha rreth asaj se çfarë ka ndodhur gjatë ditës djeshme, por edhe gjatë mbrëmjes kore, ai është shoqëruar nga oficerët e policisë gjyqësore të krimeve të rënda për të dhënë detaje deklarata rreth qëndrimeve që ai ka mbajtur në emisionin Opinion, të cilat janë konsideruar si nxjerrje e sekretit të morë janë të mjaftueshme për këtë transmetim të drejtë për drejtë dhe të orëve të vona dhe jashtë orarit pa diskutim, pra por për shkak të situatës që është krijuar ishte mirë që ne të ishim korrekt deri në fund dhe të përcjellim korealet se çfarë po ndodhte. Shohim pra të nduar të shikues dhe momentet kur kolegu Hoxha po takohet edhe me të tjerë kolegëve që kanë qëndruar afër dhe kanë qëndruar për gjatë gjithë kohës, ndërtoi edhe vetë moderatori i emisionit Opinion Blendi Fevziu, i cili ka zgjedhur pra ta shoqëroi vetë kolegun Hoxha në ambientet e pikërisht për në ambientet e prokurorisë së Tiranës, aty ku kolegu Hoxha për më shumë se 2 orë ka dhënë detaje dhe ka është pyetur pra pikërisht nga ana e prokurorisë për qëllimin kryesor, siç e tha ai, pra ka qenë identifikimi i burimit të informacionit që ai ka shpërndar gjatë deklaratave në orën 16:30 pikërisht pra kur ka patur edhe daljen e parë, analizën e parë të gjërësishme që ka bërë pikërisht në rubrikën Opinion në News 24 dhe më pas edhe në mbrëmjen në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu. Shohim pra edhe një lloj çlirimi, tensioni pa diskutim i kuptueshëm ky nga kolegët e tjerë që ndodhen pra në mbështetje pa diskutim të punës dhe të angazhimit profesional të kolegut Artan Hoxha. Jo, vetëm deklaratën e mikrofona kemi marrë në kamera. Dhe tani Zamiri po e merr sepse po e mbaj. Po, ja do tani. Edhe një tani. Çfarë është ajo? Ti ke ndonjë? Ky është mendimi se po eso. I ja para me telefonit. Po, dhe kam në telefon. Po e mbaj edhe live. Ku i ke? Tani nuk të Pano este Beifa?
Jo, të ndërruar të shikues edhe me këto pamje të momente të daljes në një farë mënyrë në liri të kolegut Artan Hoxha, ne do të përfundojmë edhe këtë transmitim ekskluziv dhe jashtë serie të mbrëmjes sot në News 24. Falenderoj shumë që ndruat me ne bashkë, do të përshëndetemi këtu.